Shia anës mundësohet nga Cosmonte Foods. Ciao Berto dhe Franke. Ora come con before dere cieli, after dere bisti. Ai mirro. Ti ma shom unë ma pak, tu po bëj mi unë ma shumë ti ma pak apo. Po po, ju jashtë. Vof mirë do ka të lutem. Jo, po ndajm për gjyç, apo bën gjyç. Jo, s'e mbregull. 50-50. Kryesisht djegët me çaj trusit. A kryesisht ta? Kryesisht me çaj trusit. Fatkesisht. Hajde dora diçka apo dikujt fytyra. Mirëmëngjesi për ty që më sapo jesh gjuhë. Përshëndetje për gjithë juve shikues ka do që për andeshën këto momente. Kosovë e diasporë, mirë se po takojmë me emisionin Shia anës tonë në Klan Kosova. Ditë e djelë, ditë pozitive, sepse është ditë vikende dhe jemi bashkë me familje tona, me më të afrë dhe më të dashurë dhe jemi duke pushuar në shtëpi ku gjithçka do të lulëzoja, do të ngritën temperaturat, do të gjelbrohet vende, por edhe disponimi do të arritet edhe neve, sepse jo gjithmonë jemi në disponim, bile, edhe sota, ditë e djelë, ja, kafën e kombo ma herë, cona nuk jo tipi kafës, a? Po si erdha këtu, i tash kolegëve kamermanëve, i tash, pe bëjnë i kafe, pe nisë sot emisionin me kafe, sepse ndështë atë vidi duke pi kafën tani këtë momente, apo jeni duke pirë edhe qaj, një bëft mirë, më bëft mirë edhe mu ta pipa, e? Jo veç që thojnë musafirët shumë kafe e mirë, po për nime kjo kafe është shumë e mirë. Është mokate e kemi atje nga Cosmonte Foods, i cili është edhe prej bashkëpunëtorëve tonë më të mëdhej. Ju rastësisht jam këtu me laptopin të jam kyçë tek Shia e anës. Krejt ju që ende nuk e keni pëlqy faqen tonë në Facebook, jemi ofër 20.000 pëlqimeve, 20.000 followersave, faleminderit. Gati 20.000, ja, po tham hajde 20.000, kështu, para kohë. Faleminderit 20.000 herë nga zemra që na shiqoni, na pëlqeni, na ndjekni, na i gatuani recetat tona, na komentoni, i pëlqeni mysafirët ton, na i pëlqeni energjinë, sepse unë gjithmonë i them edhe të ftuarve kur i ftoj, o Jan, a ki me pyet për këto, ose kështu, ose të, o jo, i tham, s'ka provokime të Shianës. Sepse është emision i cili përcjell vetëm energji pozitive, me të ftuarit më pozitiv, me o prej ekipës të janis, prej mejemandit, prej krejtve, prej ambientit, etjer. Edhe bashkë po ndjehem taman si me qenë në shpe, sepse kam kuzhinën më të mirë në mbot nga Ciao Berto, dhe me teknikën Franke. E pat ma erë që hapa furën, a të shojmë anë nxej furën, edhe pak. Sepse do të flasim edhe për drekën, për edhe për të ftuarin. Fillimisht për të ftuarin. Kretë e dim prej ditës kur ka nisë emisioni Shia anës, në këtë emision ka pas artist edhe aty këtu politikan. Ne? Me thënë kemi pas aktor, këngëtar me shumicë, por asë një herës kemi pas mjek, doktor. Kështu që thash, pse jo ta ndrojmë pak, a? Taftojmë një doktor, një mjek i cili është i pandalshëm, pa tjetër që është i pandalshëm, por është i palotshëm. Kur e kam taku, më ka dhonë shumë energji pozitive, a? Se ajo energjia pozitive është magnet shikues, a? Edhe prej ekranit përqohet energjia kur është negative, kur s'është e mirë dhe kur është pozitive. Thashtë të këshio anës, vetëm energji pozitive dhe të ftuar pozitiv. Adem Klokoqi, doktor
i kirurgjisë plastike e estetike do të na bashkan gjitet vetëm pas pak të këshia e anës, me cilën do të flasim për estetikën, a? Estetika gjithmonë ka qenë rëndësishme, por jo qysh i kushtojmë rëndësi sot, a? Sot nuk është në estetik vetëm hunda apo veshët, përveç gjoksit kemi edhe krejt trupin, a? Kemi njerëz të cilët vuajnë nga obeziteti, kanë tentu me dieta, kanë tentu me ushtrimen, fitness e tjerë, po pa sukses. Sot pra, në këtë aspekt, në ndihmojnë mjekët e kirurgjisë plastike, estetike, si që është zotri Adem Pokoqi. Po të isha unë për shambull obeze dhe që se nuk dhëtë aria të humbja pesh, ja pra, sot e kemi mundësin shumë të letë, ku bët liposuction, Na hishet krejt vjamin nga trupi, na formsot, beli, qysht kemi dëshirë me e bo trupin, linja, të ndej, këndej, me një operacion gjithçka kryet, por pa tjetër që pastaj pas operacionit do të kujdesur edhe për ushqimin, e mimajt edhe ushtrimet, dhe jo veç pse je fut operacion edhe trupi të rinqashto, asnihere. E shukues pa tjetër që rubrika publiku pyet nuk mungon edhe në këtë epizod, ka nërë pytje të shumë ta për doktorin, kështë të gjitha këtyre pytjeve, doktori do t'i përgjigjet kur t'na bashkan gjitët në studio, sepse ai vetëm pas pak do t'jetë pjesë e Shija së Anës këtu. Edhe njerë po them, mirë se po takojmë me emisionin Shija Anës, do të kënaqemi sot, sepse do t'jetë më ndryshe, pra nuk kemi këngëtarin për cilin do t'flasim për klipe, apo me aktorin për ndonjë projekt, por kemi një mjek i cili do t'na tregoj edhe ditët e ti të lotshme, sepse edhe ai shpeshherë mund të mos jetë në disponim, por ai nuk ja anulon operimet, është aty për ta përfunduar detyrën e ti si mjek që e ka, sepse krejtë dim sa punë humane është të jesh mjek. Edhe, ku do ashta me undalë, sepse ndërshta po pysni, po thoni, ojon, e shaki me pregadit sot për drekë. Fura vetë se është nëzë, por jo gjithmonë jemi në disponim, a? Jo gjithmonë qome, thëmë, me në disë po presë me gatu, ajo është fora. Krejtë dim që është edhe obligim, dhe tyrë që do të ushqemi, a? S'kemi mundësi që do t'i ushqemi jashtë dhe s'krasot ushqimi jashtë me atë shtëpis shikues. Por, kur vjen do një e djel, thuk, për një me, sot qenë ka dita veç me porosit. Sot, mund të them se disi edhe unë për ndjehem ashtu. Thasha, ka mundësi bre të këshi anë, sot mi abo anë of gatimit. Me rëndësi shikues, doktore nuk të alëm unë ta, sepse falë kosmontes, ne sot e kemi drekën ku vetëm do t'a hapim, do t'a pjekim dhe do t'a ham. Pjekja sa është 20 minuta dhe bëhet fjallë për lazanja. Lazanja nga Italia e largët me recetat shumë të shishme. Kemi lazanja nga kompania Rana. Janë të freskëta. Nuk ka aditiv shtes, nuk ka ngjyra artificiale. E kemi me salc nga spinaci fresh dhe e kemi me djathin ricotta. Tani do ta hapim dhe do ta fusim në furr. Dhe deri sa del nga furra, besoj edhe doktorin e kemi këto. Dhe ja pra, do ta marrim tani këtë, do ta prej. Çka na nevojit këto moment janë vetëm gërshërët. Ta nxjerrim lazanin dhe ta fusim në furr. Pjekja e saj do të jetë në 180 gradë Celsius për 20 minuta. Dhe kur të fishet ju bëft mirë, ja pra ju dhash një ide për sot. Jo çfarë të gatuani, por çfarë të shkoni të bleni. Dhe ta knashni barkun e ju. Ja si duket pra kjo lazanja shikues. E kemi me peta fresh. Koha për pjekje shikues. ...20 minuta deri në pjekje shikues. Na bëft mirë kafja, ta pim pak. Mos harani shikues. Subscribe, like, follow, Shija Anës, qof në Facebook, Instagram, YouTube, ku doni. Krejt ju që... ...po keni ku me pa, sepse keni një televizorën shpe, foto një YouTube. I jemi në këto momente live të Shija Anës duke shkruar, pra e keni aty subscribe edhe zilën. Deri sot na vjen doktori, edhe të napishet lazanja, po thamë përshkojme marketing, edhe pastaj këthejemi të këshia e anës, dhe zilja, na erdi doktori, s'ka marketing, përshkojme po e marim doktorin dhe me njëherë po e ulim këto.
Doktor, mirë se na erdhe. A guzoj me hy. A, pa tjerë. Hajde, pa ndërët, mirë se hy qeta, mirë dita. Që mbyllë, di unë e di. Dija do në me mbyllë, dija do në me mbyllë, po që shjo. Mirë se na erdhe, dok. Hajde, pa ndërët shumë. Mirë se na erdhe, të këshia anës, je doktori i parë, që po shkel në këtë shtëpi. Është privilegjë me ka në musafiri jyti. Edhe për mosh privilegjë jyti jeni këto. Ta pas ka dhënë Zoti me ka krejt. Ka do behanëve që diskutojnë me kohë, diskutojnë me kohë. Mosëm shte atje, doktor, mirë. Kur mos të i kur, kur mos të i kur. Që është një dorat e vogël për ty, që marrë da venat të mirë, është e mirë italiane. Falinderit. Falinderit shumë për respektin. Falinderit. Halim duratën këto. Unë e sot juve ju kom lëmë pa drekë. Ku respektohet doktori pa drekë? A s'ka lidhi, ju mësu punoj me bateria, licendroj bateritë. Jo, pak shakva, doktor, pak shakva, kemi lazonja italiane, kemi fresh nga Italia, 20 minuta pjeki, atë se kom pregaditun, sot s'keni fatin me hangër nga duart e mija, ndo njëherë tjetër, por i kemi super nga rana, 20 minuta pjeki, ja po piqet. Ja, na po bukelion kemi hangër, po le kjo është perfekta, është adin që është nga, jo më rritë me bukelion. Po mirë, është falimbiri shumë për të kërëse. Mirë se e bone off sot, e ke bo off për më arë. Doktori shikues ka marë ditë të lirë sot, vetëm që ditë pjesë e shijes në anët, që unë e vlerësoj këtë dëkë. Falimbiri për ftesën prafë është bukur po duket, po ty ta shëzgozoj, nuk di, a gozon ty, dikush me thani jo. A, se di, po. Po më duket, kujtë të thotë, di shkajmë për gjigjet, po, okej, në regull, që ta, që që shtatë. Falimderit shumë, dok. Si jene me sëndet, punët mirë? Po mirë, o mirë, falimderit. Ska mundalë, s'ka mundalë. S'ka mundalë. Për punën pastaj dhe gjithë shka do të flasim, andej, po më interesën puna ushqimit. Si ushqet, doktore Adem Klokoqe, a e hanë me regullë ushqimin, a ke ko me ushqyti mas pare? Me të ndrejten, dita i me punës, fillon në ora 5 mëngjesit. Zgjohem 5. Kur gjojmë e pregadis një detox vetë e pregadis, shumë të nejrave rajta pak me pregadit gruja, po i përzime edhe nga njëherë. E marrë një banane dhe shkoj palesër, ora 5 i gjysë jëmë palesër. Wow! Deri ka ora 7, 7 i gjysë, realisht deri ka 27 kam ushtru, deri sa kom qenë qekuke. Po që një atë disa mujëm të rije, kam dhe ndorheqe nga qikukeja. Po, i kemi pa për talet e jemi të njëftum. Kështu që ta shponoj vetëm në kliniken, realisht spitalin tim. Edhe mandej pa i punë mirë, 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 mirë. Era ka fillu martë shumë, mirë, ta hapim të shumë. Ojana, buke lëngë, në jarë, në i qëto për bajram, për bajram e onë qëto. I qëto e onë për bajram edhe për vitri. Dyherë jo më shumë. Më dojmë me zjedhë pak, më falë. Po me harë. Dhe më tonë, ku shkom palesër pak, do në tere pak e zjedhë ushqimin, pa një ushqim pak ma të shëndetëshëm. Kështu gjedhë që të njëzve shumicës dërmuse, pasi ti bëjdo vjetë, ju kësha preferu e sportin pak. Më ndi sportin vëtë vëtë ju të edukan, që të ashtë ushqim të shëndetëshëm edhe pak të banë. Me ba kujdes pak që po hanë. Jene adhuru si brumet? Si i keri punët me brumet? Brumet, po në tregova buke ljongi me rritë. Ure, është dita me toni shqiptarë me s'ha brumet? Ja, më që po që i si atështë. Ja, ja, është ushqim cilit nuk mundem i të anjo. Se ka fillu më ardhe i ramir, shtu që po filloj, ka da dojnë me ta bubati. A duhet me ndimu, diçka e mësu me përnu, në në që është nga me ndajtë më. A këtu si kemi ato instrumentet të duja, a e mësu me ato instrumentet, edhe ato e me ta një. Jo, që tu i kam edhe unë, veç pak ma të voglja, ma precizër pak. Po të mushi ujë, a pyrë ujë doktore? A qka do, që se ki në e rasoj kështë bërë, për kur s'ka ta është në bërë në dojë. E rasoj s'ka. Herën tjetë rasoj. Më falë në shta pak, po, kështu po më dojë pondina si në shpia dhe pak, po dhe isha ka po foli pak. Pa tjetër shlirë, sepse këtu jenë shpe. Edhe a ka, unë gjithmonë thomë, s'ka ma knaci, nuk ka ma knaci kur... Falim dere. S'ka ma knaci kur tëftu arit e mi, doktor. Djehen si në shpe. Kështu që pa kërkim falje të lutëm. Po ndihem që është të përkim. E, po njën shumë mirë. Aj, po janë të paska dhonë Zotin me ka krejt ty. Të paska dhonë Zotin me ka krejt. A ke po kur japë Zotin dikujt japë me ka krejt.
Vin që ose djek, që e mu se bën shumë djek, se po tullë në pomi që të flok të mandi zi që bëj. Po, a, që një pytje, a, sa ma hu dhe topi me ta po pytje. Se doktori nuk i mbjell flok? Kom plan mi mbjell. Po, po, unë nuk të mujme t'imaginu t'ash me flok. Kom një ekip që kom angazhu, një ekip shumë profesionale, e cila do të vijë nga Turqia, cila realisht ka ardhë, kemë të dhe dëgjonat vogla me se për këtë licencimit, më u licencu për punën, me punu ata të na, edhe do të fillojnë bjellin e flokve. Kështu që pacienti i dy do t'je munë si pas të gjasave. Wow! Më ndi kom planë me bërë një facelift. Që? Po grunës du me ndro. Grunë jo, jo se kom të mirë, jo se kom të mirë, se ndroj, grunë, se ndroj. Se kemi minuta dhe 4 minuta lazanja me kemi gati dok. Je adhuru si ushqimeve italiane, përqejnë pastart? Kujt jo. Okay. Po i pak kanë qaj shmeri me neve nga pak, po nësë kemi pas mish, në kemi angër veç bukelion nga ta, që aty njëf kanë shtu edhe mishin italian, që kanë pas andet ma mirë se na. Vërte. Mirë po si pas me i kanë punu ma shumë se na. Mm-hmm. Doktore, përmende këtë facelifting, a? Tërheqen e fityrës, shikues? E po dhe me të vërtit që do t'a bësh tërheqen e fityrës, apo ishte shaka? Po, sigurisht po. Ki fillu po pjeksu doktora qa? Jo, po shiko. Ti tash e ke telefonin ndran, po besoj çdo 2 vite ndran telefonin. Tash telefonin, kerin, mobilet, atë investimin trupin tonë, ma e rëndësishëm se këto tjera. Fajtona. Po shke palestre prapë, kështu që mirë, super, boj dhe facelift, ti mbjell pjak. A din qysh ka me kanë? Ka me shenu për para, ka me kanë before, ndere qeli, after, ndere bishti. Ai mirë shumë. Mu po mduke që kjo na u pjek, a? O, pa pjek, bire, kom me hangër, pa pjek. A ta shojnë? Pa që farë. Se se dija është pjek, po. Veç rruj se po djek ishe bashkë për mu mandej pa shasë. Edhe 2 minuta. Pa edhe në që ose djek ish pak, me qa dorë djek ish eqë. Po ka zgjidhje. Shiko, shumë interesant, shumë djek e me na shqiptaret. Në vërtet. Edhe kryesisht djek me qajt rusit. Me qaj truse. Edhe thot ajo vjen ose nonë ose baba, thot adin qysh bre kem, ta ma nolle ma të, kje djali jem, zavrak gjishem, drango kushko e ka prejk edhe u djek. Po ku jala gjyky me të bashku mërë të mimë reja i adin qysh. Edhe ma ndi thujnë, hajtë se u shkru, që është ti ka pas të aksirat? A ki pas do kësoj aksirat, se ka shumë fëmishë ndonë, nga djegja e qumë shtet, nga uje, e tjere tjere. Kryesisht djeket me qaj trusit. A kryesisht me qaj trusit, fatkesisht. Ta shef mja s'kafa i po prend jo t'kujdeshën, si pas me e. Mm-hmm. Po e lejë gjyky me dikon kus mundet me mbrif me ja, ku mundet aji 2-3 vjetë, 3-4 vjetë edhe djegët. Me intervenimet e qikullit 21, në koha në periudën kur ne jetojmë, këto djegje që the me qaj trusit, qof me qumsht, me uj, etjere, etjere, sa janë shansat kur të rritet 100% ose pas njollë? Shko barët sa është ujë djekë se fëmija, dhe me të më likurë ati... Shkolla e djekës. Dhe me të më likurë ati e shumë ndishme, shumë me hodhë. Mm. Edhe lutemi, zakonisht mos tjetë shkallë, varsisht pe shkallës, që ofse djekët thellë atëre gjdo ku në botë. Edhe po tjetë djali i presidentit Amerikës mbetet shenja. Hajde dora, di shka po dikujt ftyra? Po me gjithat, kur jenë të meshkujt për mu pak ma ndryshe, po të femë atë pak ma ndishme, dhe në nusja e mirë krejt, po ishme behane, kështë dogërë, një djegu, një aftyre, një diçka. Sa dush intervenime, operacionin, bo 100-200, prap kanë me mbejt disa shenja. Një, vërtit. Me qenë se lazanje në kemi gati, hajde qëta. Si sofrabes. Sofrabes. Mirë shumë. Dok, lazanje në kemi gati, sepse me minuta, 20 minuta u bënën, po e ndaljim. Ndaljim qëta. Ja, pra, lazanje kemi gati, dok. Kur ma letë se kom pas të shiranës? Pesh mos digjesh? Me të pyjtë flija dhe me ba. Kur s'kom bo, po pa provu një dhe qëre, pa pa sa që ba dhja, ma thoi flija bu të furt, pa. Pa s'ka dhe qatë e, bërë në dhe qatë e. Pa thoi me dhok, po se di. E nëj kërljana dhe me ba, nëj pite, nëj lakno, s'ka pa përpova. Pite, po, pite, kifle, mantia, po. Mantia më kajra njerë me bu një emision e pite atë gatshme, po as njëherë me brum, sepse hala millin se kom përdor të këshianës, po do të bëjmë në të ardhmen. Po mundohem me receta dok që nuk i gjejmë në vendin tonë, nëse që janë ma inovative, ma thjeshta, di qka me ndryshu, sepse mishin e pulles nëse kom shpik, po të këshianës kam sill receta se si të modifikojmë pullen, shijet të modifikojmë, jo gjithë një
jo të zime, jo të fërgume në fërtire. Pak është e nëzit. Okay. Apo e provant, a shumë përse kom pregatit, po e kemi fërgatit. Atë pës diçka, atë pës diçka. Një intervjis po me ashtë ku s'doke. Edhe pse ideja ja, moshtë edhe kom bindin që ashtu të falin dhru palestres, edhe ushqimi, dhëshe edhe pak. Kom plan edhe 50 vjetë me punu kështo. 50 vjetë? Edhe 50. Mandej, mas 50, a din që ka ndohë? Mandej, kom plan me fillu me 50%. Po kom një ide, nështë ta me ndru edhe me bo edhe një pun tjetër. Qa është ajo? Ata jahudit thojnë që nuk duhet me pas vetëm një biznes. Minimum duhet me pas dy biznisa. A hapëm në ti një restoran në Prishtinë dikun? Po pse jo? Ti po në kuzhiniere, unë i kamarjer. Ti meri 75%, unë 25%, që është duhet? Investojnë, bashkë, mirë me bashkë, ti përqindje më të madhe. Ora kam menu ma për restoran, po jo në me qenë kuzhiniere, a kuzhiniere në qenë dikur tjetër? Ja, punojmë na, o, po të bashkë, të gjëmë, të gjëmë, që ofse nuk kyqë është edhe vetë problemu me tjetë. E vërtetë është do, pajtojnë. Besa. E kom pytjën të ashtë në ty për ta pasaj pytjën, pse ju ka marjerë? Pse ju menagjerë në qenë doktorit, pse ka marjerë? Po punojmë na, bom edhe menagjerë, apo edhe punojmë edhe vetë, punojmë edhe vetë. Apo e promon lazonjën? Qërë nga për të pëlqen, është nga Italia, është fresh. Ka do në Evropë që shkojmë e gjejmë këtë, jo, prej, do të është pak, pak, po me prej po e që, adin që është këtu nga po më djegu i që i këtu me përzi pak me basi ku na... Po me në që li akur është të hongër, akilon me duqa... Me këtu nëmën tonë. Po e mi mësu në adin që është na kemi hongër ljaknur, tërgova, këta është pa më duket. Hajde, fryjë pak edhe të bëftë mira. Po përblash. Asë njëherë s'ka thunë, asë një musafirë s'po u hajka. Krejtë e kanë fshi, E tash, unë nuk gatuaj, e ka gatu dikush tjetër, por e kemi nga Italia. Po më intereson, aja vlen me e bëjë këtë lazanja? Shumë shishme. Me të vërtet? Po e sigurisht s'ka dyshim. Plus ka ardhë ato milmezat, atë shienja ke dhe anti, kur i ke prekë, që du me dorë bollë, ti vishtë me prekë, me dorë mi aftën, kështu që bëhat ma shishme. A muj me t'in të rritar me provu edhe unë, se kom provu asë njëherë? Pa tjetër, që. E jo t'ja është doktor, njërështë haje? Jo, unë ndajta, dhe më kanë shiko didi. Po në këtë shiko në të që togët në restoranin tonë, ti ma shumë, unë ma pak, këtu për bëj mi, unë ma shumë ti ma pak, a bëj? Voft mirë do, kajet e lutëm. Jo, pëndojnë për gjyqë, apo pëndojnë gjyqë. Jo, shëshëm, regullës. 50-50. E ta shto mëne. Wow, shikues. Do këna voft mira? Një gjdo biznes duhet dyve me nara mirë. Nara të dyve mirë. Jo, shumë i shishme. Voft mirë, do këna me dhe të shikues. Zakonisht, ma pak iku pak lazanjes, reali, me thonë drejtë nga pak, mundona me... Unë ka duku pak në shqenë palesra. Mirë, po që sa në s'pa mu ishëm i ta një. Kur ki operacione dhe s'ki mëri me ushqy, e blen, e pjek qërdo. Perfekt. Të bëfë të mirë. Kështu me pyt, a ka gjithë do kona bletë një përshqitora, po ka vendit caktum, a ka gjithë do kona? Po, e gjenë gjitha marketet tona. Gjitha marketet. Bile, kemi edhe lojt tjera të pastave, loj. Po, lazanja pash për herë të parë edhe, o, thash. Po e marë, letë nga që loj, edhe fati ishte të kjo. Të bëftë mira, po më vjenë mirë që të dëshpërën. Po në faken cungi kam apesheti kësherë, pashë, so. Unë e kom pritë nej flija, nej ljaknurit. Mosë më thuj që nuk është e për afer ta, si me qenë fli italiane. Jo, ma mirë. Se ke po në zakonisht vishë me bromë. Shkojnë mi farë, një vend saktum që është flitët, gjithë do kone dhe ta shqiptari për delë. Thotë atë specialitetin tonë. A i vinë italianit që shto e përfit me meshe me ndek nej. Kioni me flija me rene din që është. Njoni për thate ova tha përzije me mesh pak a din pak që më zbim veç brom krejt. Këtu i ke lazanën e ke me salc të spanaqit edhe me djash rikota. Të bëftë mirë. Shumë shishme. Po fëmë vjen shumë mirë. Perfekt. Ti një dhe një dy që aty se mu që kësëm dhe erge parka, pa shatë. Jo i shala, jo i shala. Skemi, qatë. Po aty, dok, tani... Shatë, zotim. Në vo fërë. Kështu të regova, po më duke të që i linë njeri ju, a knaqet me paka, me shoma, me sene. Pajtuam. Kështu që unë mendoj që jo mi lindu më për shom, jo për pak. Po kërë bojmë atë restoranin, sa të malë për bojmë, shom. E folje. Ajtë gjithë me të Po e lëmë dukin që t'haj, se e dim që është tradita e misionit, doktori pasaj
me u drejtu të kjo për me pregadit të recet, por doktori veç mundet me u... Alloj, une veç di me hangër. Me hangër edhe mi rëpoqë që shkoni blenë. Une veç me hangër edhe me dhonë perfekt këka. Okej. Shkoj për në shqiptar, po shkojmë një tali krejt, po hamë që shto diqka dhe hajde. Bosnir. Edhe shto në shtabizat më në banë, po për janarit. Morëm vitëm një shqilja. Edhe po shkojmë është lazani, po hamë një tali. Qa ona ka orë lazonja për Italis, kena ne uhe më shku? Edhe po pakove, përshem, përshemish, veç po bjen numri ju. Ja. Boft mirë, dok. Dok, është moment këtani që shikua e sit, a përshem, s'kemi moment shikua, sepse s'nuk kom pregadit, dhe të shkojmë me blokën e partë marketingut, por dok, para se shkojmë me blokën e partë marketingut, për me saj kamere, qka dhe t'i thua shikuesve? Të shkojmë, ta blenjë, ta pregadisin sot, ta pregadisin, ta pjekë sot në furë, apo jo? Aja vlenjë, ta blenjë të lazanja, ja ku e ke kamere, Nadja? Fojnë botë gjithë dokonë vetëm të ne që koha është flori, është para. Kështu që ushimi perfekt, edhe po besoj që shumë pak kohë humbë, edhe plus shia perfekte që nga. Mirë, po jo vetëm ka një me vlenjë, ka 2-3 mas pakti. Dvoftë mirë, dok. Shikues, më së ndroni kanalin, shumë shpejt kthehemi me shijen e anës dhe shkojmë në bllokun e partë marketingut. Mos harroni, like, follow, subscribe shija anës në YouTube, Facebook, Instagram. Tani, me njerë pas marketingut, do të kthehemi me kafe apo qaj, qka do që do në doktori, dhe do të flasim për anën profesionale ti, humane e shumë qka tjetër. Pra, vetëm ju mbetet që të shkoni në cilin do dyqan që e keni më afër shtëpisuar, ta bleni lazanjen rana, dhe ta fusni në furë dhe djela është e juaja, sepse thash në fëllim doktor, ju nuk ishe këtu që... Ju vesh një, djetë të dinë, s'ko lidhje. Por jo gjithmonë jemi në disponim për të gatuar. Ja, dhe unë sot isha në disponim, mos të gatuaj. Sepse ndo njëherë jemi shumë të lodhur, nuk kemi flajt mirë, s'kemi pas ditë të mirë më herët, edhe jo vullnetë është gjithmonë të futemi në kuzhinë. Kështu që, mirë që kemi mundësi me na u plëcu dëshirat, ta blejmë të gatshme, plus pa aditiv, pa ngjyra shtesës, doktor, kjo është gjithë shka e freskët, sepse ka datën, si djothi. Plus edhe kursen ko tash, dhe me thonë ko është pare, kursen ko, ti kry një pun tjetër që fiton shumë më shumë, se sa të mirësh me ushqimin e përgatit shumë shpejt, edhe të lotim një avlejnë. Po e lem dukun me hangër, e na këthejmë se neve s'nanallit goja, dok bëfës mirë. Të mungin, Shikues të rikëthujem tani nga bloku i pari marketingut, mi se po të akome edhe njëherë, përshëndetje për ty që sa po je duke na ndjeka, jemi me shijen e anës, me na erdi ideja që të kemi tëftuar një doktor, por kam tëftuar një doktor i cili është profesionist, është ekspert i plastikës dhe estetikës, sot jo veç gjinis femrore, por edhe kemi edhe gjinin mashkullore, të cilët e trajtojnë vetë vetën me intervenimet të ndryshme plastike, estetike, sepse kur kemi mundësin sot të dukemi më mirë, më të freskët, të rrenjë, mos me u plak, me u duk bukur, defektet tona apo komplekset tona, pse me jetu, pse me vdek me kompleksa, kur kemi mundësi t'i shërojmë ato kompleksa, apo jo, doktor? E sa. Kështu betëm të kompletoj këtë panon tonë. Kështë një zoj, 73 vjeqare, që jetëm Prishtin, edhe me 73 vje, ka bo një lift sipër në dëbave, të me panë ljargim një rullave, për pjesi sipër në të ftyres, 73 vjeqare, shqiptare, këtëm Prishtin. E ju e keni bëllë liftingon? Me qka qysh botë liftingu i ftyrën? Si ta tërheqem, dok ftyrën? Pa në qokë se jënë dëfogja, në qokë se nuk është defet plakje pak ma shumë, atër kam që edhe me penë. Nësa penë që e zbulion kotë fundi që aplikohen botë një atë, dhe tërheqem me penë. Shkrihen ma ndeja ato? Ta penë dikone e mbajnë pas 2 viteve këtë e gjendën e me tashë. Mirë po pejslitë që bërë me intervenim kirurgjik, a i mandej që shkanë dhe plakëmi, po të këtë një 15 vitër ishtë duke shmeri, se sa që e realishti. E kjo me pej, sa në rinon, sa vitër? Po, jap të rinon, mirë tonë, super mirë, mi po duhet gjithdo 2 vitër të... Sa kushtan, doktor? Sa kushtan? Taman. Dhe në gjysh, duhet me përnu shumë, ti të shka me përnu, që gjithdo që me përnu taman. Okej. Tamam.
Pai po. Mi tamam. Po da. Tamam ko ka shiku. Sa vjet iki tam. Ai shkruani. Po fiton tamam. Po da gri tamam. Doktorin kur e kam ftu shikues për me na ardhmë mision. Filloj ma tregu një histori në telefon. E, tha on, tha ti nuk e din. Na e mirit familjen ton, ku kemi pas një dele, apo? Që keni pas? Një dita. Një dita, edhe tregonte për kushtet e skamnisa. A, kemi qenë skamnor. Më vjen mirë që jetëm sot në kohën, ku kemi më shumë dhe po mundohme shiju jetën, po shetisim, po hargjojmë. Po bomi bashkë me shoqe, pipim aeroplanit, po shkojmë në Itali, po hajmë, po pim, po kthehemi. Ha, so, edhe si kur më parë, femra sot është bëhe zonja e vetë vetës, ku najmi ma burra se jo, doktor. Si është po mirë, po nuk të regove që me nuk e hongre, vetëm një lasagne. Po tri hongre. Tri ka hongre, tri ka hongre. Tregona këtë... Më duke. E di, doktor, e di. Tregona këtë kone fëminis, më taj që ke pas një jet me sfida në fëminia. Shikor, shumica shqiptale, po zakonisht është mirë tjeshtë realin, bo, pa pranush realitetin. Që fëse nuk fillon nga realiteti, pa fillon nga diçka jo reale, atër gjithmonë kemi pas të lashë. Reale është që shumica të liqenë, dhe me thonë si popull, mere si dush, dhe me thonë region, jemi më të bakur. Po në mendoj, jemi më të bakur, se nuk jemi një kontrolë. Gjithë tjetë punojnë më shumë se na. Ska me fitu me pas pa punë. Dhe me thonë, duhet të kuptojnë. Duhet bëhemi në kontrolë. Po shtu fimirin ti me kom vëzni dhe je kom rojtë. Ja kom ja ku dek me angra dush për në atje edhe nuk kam guzu me imaginu që të gjende që është të nuk kam guzu të tanë në ato ide të mirë zagonisht njeri ju do në imaginu diçka ma shumë ma mirë se në po këtë realitetin ku jam se kam të më tonë përshandër ja ka njerë kur gjonë ato a jo mërë në që kjo, a jo më përshandër atë që Po i sjelli kafet unë dok. Po i sjelli kafet. Jo, jo çfarë ndi mua. Një minutë. Po i sjelli kafet edhe kjo. Një sekondë. Ja. Ju bëftë të mira, hajde gëzuar me kafe, mirë se na erdhe. Më njëherë. Po më intereson doktor kështu, duke i di që edhe profesioni jem lakot në lëmi të ndryshme, sepse edhe na zgjedhim çfarë formate emisioneve t'ju theqim, ashtu edhe profesioni juaj ndahet në lëmi, pse zgjodhët bash estetikën? Si fëmi, no. Vaj një fel, u djem një vajz, edhe më ndi një kjero plastik, shumë herë operojën vajzën. Edhe në fund më ndej lindit të shurjen në mësime, u mato, edhe nga jo po kom pas idejnë që të mire në estetikë. Sa interesant! Ta thash pak ma heret njerë, po më njëzën nga femiria ime, fëmijët që vinë të anë, e kom një spital vogël, po është funksional, punojmë shumë e jetë. Kloko që estetika, vëra, ja. I kemi mjaftë, të më të kemi ma shumë pacientë, pasi sa që e mujmë e kry, edhe kur vinë fëmijët ose ai person që fshihet dhe që s'ka, dhe me thonë që të kanë shërbime tonë, dhe ku shka të shka të lashe, po jo estetikë, jo me kërku di shka të shka zbarë. Mirë po të fëmijët kam një kryu shërbime dhe gjithmonë kur ikun, ndoshta duke të që dishme pak, po gjithmonë ose një 5 euro ose 10 euro të mbleje për agjit në qokolatë. Oh, në kujtohet, në kujtohet ku a ime, kështu që pa më parësisht, shka të qokë, po shumë, gjithë kam mjaft pare, sa nuk mund me haqu, po të fëmijë që mund kanë 50 euro për një qërja. Ja, shikues, jo rastisht thonë që mjeku ka, s'ka si mjeku që është tepër human. E tha ma herë doktorin kuzhin që deri pak muaj më parë ka punu në QKUK, pa ta lexu pastaj edhe ka pas artikuj të ndryshëm doktor. Edhe një prej tyre ka qenë një prononcim i juaj që keni thënë pavarësisht që ju më nuk do të punoni në QKUK, të gjitha ata pacientët që nuk kanë mundësi që të paguajnë ndonjë intervenim, derën e kanë hapur dhe atë pa pagesë. Sigurisht. Mirë po jo për estetik. Jo për estetik. Një hundës implant e një gjithë. Qashtu, qashtu. Mirë po ato që duhet, që në të nevojshme, të më të kanë shërë, të më të në ato kryu në shërëmin për pagjes. Bravo, për humanizmin do kësi ndjene. Si ndjene, ha? Dhe në qofë se janë fëmi, plus ju ja para. I lastoni, si ndjeni doktor, keni një punë shumë humane. Ka edhe doktor të cilët, ndoshta, nuk janë fort human, sepse ka mjek që
këtë humanizëm e kanë shëndru sot biznes. Ski lek, sa që lderan nuk mirët me ty. Si ndjeni ju personalisht? Po flasë për juve, ju kemi juve këtu, po nashojnë shikuesit, po nashojnë do një pacient të cilët ja keni zbukuru jetën, a, sepse të bësh një intervenim plastik dhe kur del nga jo salë operacionit, kur e shë vetën pasqyre, është një rilindje të quaj për atë pacienta. Shumë i vetër, do të më poshqizit që i inteligent, i din, një sene të rësyshme. Mi po zekonisht dikosh që i ka disa vesh shumë bakmash, ose një unë shumë të madhe, nuk ka vetë besim. Dhe alish me, vajzat jem nuk ka vetë besim. Do me thonë edhe ndijet dhe i shëqëris indiferent, jo si ata, jo i barabarba. Kër i krynë të intervenim, i kthehet vetë besimi. Edhe shumë, shumë interesant që shumica ato ne e bëjnë që atë mënyrë që kërë i hikin që atë gips, ose t'i shka për e pa, kërë e shërriten, do më thonë i rate që kalon për i dalë lakët, po e në lëtë këzimi. Hajde po më interesant, sepse ke marë komente, reagimet të ndryshme të pacientit në moment kërë ka pa vetën, qoftë pas operimit të gjokësit, qoftë liposuction, qoftë hundës, veshve, që mbanë mend të një koment që t'kalon për shtypje. Çka të tha, aja apo ajo? Të spenjo vete, po më duke të kushti e të të spenjo vete. Ajo më në ajo. E ta shumë në kom një pytje, pse ju vetë personalisë të keni operu hundën? Kom plan më ba, kom plan. Hajtë dhe për herë, kur kam i buhë tonë këto intervenime, së pasinim e të njoftë. Kom i mbjetë në të rëgova, edhe klasit djetë, kom e konë me që tempo. Okej. Kom plan, mi mbjetë klasë, me ba hundën, me ba facelift. Do mi trash vos, po tash grunë se ndre grunë e kam përgjë. Bof mirë kafja, ta në është koha për pytje. Kemi marrë shumë pytje, dok, ta pi ba kafën. Më falë një shikos. Disponon kafja, në qyshë, në? Kafja. Ceremoni. Kur kam ko, e zgjatë ma shumë. Po dhe ka dalë dalë. Një orë, se një orë e gjysë. E kos, po me të ndrejten, pash me kafe, kam qëtë një bashkë në gjitë një pije, po zakonisht, pije, dhe më tonë, pije alkohol, po që e vikendit, kërës shumë i dilëve së ponoj. Na, okej, super. Edhe ato ditë të bëj bajram, mi ka krejt. Shumë mirë, po duhet një apo për vetës bajram që kohës. Që aja bono edhe në sot bajram, nuk gatuva, pat kush ka gatu për neve. Ama ke mirë, ama ke mirë. E mirë ke, e mirë. Për neve asë dishtë që kusë apo hën fli, apo hën lazojnë. I pëshe qatë ty të shumë të fëndohër në lënë. Shikues, po, shikues edhe doktor, në kanarë shumë pytje, kemi rubrikën publiku pyet në rritet sociale, pra që ne shpërndojmë gjithmonë edhe ju keni mundësi që të bëni pyetje për mysafirin që e kemi. Kanarë të shumë, po filloj me njerë me të parën. Doktor, Ademi me plot kuptimin e fjales është njeri u faqe bardh, i dashun, i kuptushëm për pacientin. Ka një koment, si dikurisht nga ndonjë pacient, nuk e di, dikur që ju ka taku. Po, unë mendoj që qështot të dhe fjalla popullore, gjithmonë është mirë dalë që nanën tjetër, nanën e kotë. Edhe më ndaj zakonisht nuk ka bërë, nuk ka bërë. A mundemi me flejt në bark pas operimit të hundës? Jo. Për një kodë qarë, është e një mujë, dy mujë, në 73, duhet të flijet vetëm në shpinë. Pësin që pëse kur të e në kodës, ka të në gjepë, do më dhe mundet me deviju, aty ko vendosën, dherisa nuk gjitet kocka me kocka, duhet fjetëshë. Oke, e doktor, sa gjatë operimi hundës, po më interesonë, kështu edhe shikusi dy këtë interesonë? Kështë timingu në botë, zgjatë 2 ore gjysë dheri 3. Bolë shumë. Po, punot ma në zënë për zetë, për pacientin është 1 sekundë. Po. Fatkesish për familjarë është 23 dhe toë. Co është? Por realisht është 2.5 dheri 3. A, okej. Sa ko shkon, dherisa hunda e merë formën, zhduket e ejntura në maje. Në maje. Po. Dhe të mënë gjithmonë pas operacionit të mundës, format definitive, pritët jetë pas një viti, definitive krejtë 18, 24 mujë, disa detale, sidomos në maje, deri edhe 3 vjetë. Po është individuale. Okej. Të më thonë, ka dikush që operon hundën në tërsi, ka dikush vetëm këtë pjesën në majën, ha? Po, kështë të tashë maherët, në shqiptarët i kemë shumë letë. Vetëm duhet të bëjmë copy-paste. Të më thonë regulat, kriteri, tashë përshojnë dhe për shtetë dhe policijën dhe për operacion. Pyti a radhës doktor, a është e rrezikshme breast lifting? Po jo, tashë mëret ka disa operacioni që behen gjenjë. Okej. Hajde edhe po vazhdojnë kjo, aja vlenë 6 orë në anestezion pas taj? Po nuk është 6 orë në operacion.
Shenka? Si shka. Ah, ok. I pas ka thonë dikush, pra. Se vendosin implante. Ok. Vendosin implante. E mirë aty nëse jo në garantome për 100 vite. Dhe më tonë, gjithenja nuk rizikohet. Ajo zha 2 orë e gjysë. E operacionit tjera, shamë gripe, lifti gjende, zvoglimi gjende, gjitha nënat që ditën, edhe ushen të minë, ato ka nevoj për lift, mandej të disa dhe zvoglim gjende. E ajo operacion gjatë të katero, po jo aqë. Ok, apo aplikohet ana hiç kjo? Po, patjetër, shikoj, jemi vendosur si popull. Okay, tash me 73 vjet kam bërë facelift. Po sa interesante, a? Sa mirë, bravo zonja ndërrumë, përshëndes nga Shijanët. Apo më intereson operimi i gjoksit, a? Pyetje prej meje, sepse edhe dikush ndoshta dikujt i intereson kjo. Ka gjoksin e vogël, po don me e zmadhu, a është gabim me operu para se me lind fëmi, dikush thotë, jo bre, i operoj kur ti bëj fëmi, se më ndej jo më lëshohon e jo etjer. Çka sugjeroni dok? Jo tash, më thon dritja e gjendje që bëhet me implante, ajo nuk e rrezikon gjithdhënien. Edhe nuk paraqet të lash se vendoset zakonisht shumë të neherave vendosin në muskul. Po. Kan edhe në gjendër mirë, por nuk paraqet problem gjithdhënie. Edhe mirë po para pra kish si çdo operacion. Ose deformuohet më ndej se peloj çdo mas lindjes, po thojmë më mirë me bot. Jo, mundet pak më ulshu, po jo. Po jo. Duket prap. Ok. Pytje, koment, kompliment. Qysh arrin me rujt modestin, pa mbarësisht arritjeve të më dha profesionale që ke? Po tërgojë që të më kujtojt dhia. Dhia. Edhe ashtu ka qenë njëta. Qyshe, i falenderojmë Zotit, për gjithat për të tjera. Ku je rri, doktor? Po jam rri në Prishtinë, jam Prishtin. Një orden nga Mareci. Ku atje në kam pahun o dhita Mareci, që është teren. Aha. Në kam ideal për minkojnë, për kultivimin e dhive. Po më intereson, qka i thëjshë babë, kur i ke thonë babës që ki mu bo mjek? Ha? Për ato ndërshta ka qenë e pa kapshme. Por në të lagën time, po koqën, për në mjeku i parë, ta shpa dhe mjek tje, mi po tregova atë filmin që kam pahun. Ka qenë film serik, edhe aty më ka lindi ideja më. Baba, që ka tha kur i tha ka mu bo doktor? Po në regull u pajtu? Ja, u pajtu. Êshtë gjallë, baba? Jo, jo të për në kanë dhe. Gushlime më vjenë keqë. Okay. Jete atje. Mirë të në të më dhe kur bdekja të shkon me rënda dhe desë në shtratë, më mërëse shtonë me rënda, jo. Qa ashtu? Duhet pajtuarmi, duhet të pranojmë si e që normal. E vërtet, është diçka normale, ja. Sa kushton rimodelimi hundës? Apo na ja, vrecimi, na sfodom, na qimi. Shkroni doktorit. Ta shpo të gojë, sa këtë qmimeve, jënë malirë se qdo konë. Ok. Malirë se qdo konë. A na qëtë malirë martë e te, mos me shku në Turqia? Nuk ka malirë kë konë, se të dhe. Dhe më pa me dhe të unë dhe të kolegë të mjetë gjithë. Po. Dhe më dhe njën qmimet më tira. Ok. Dhe më thonë ma shtrajt në atë botë me shku në Turqia? Kush do që bani intervenim, duhet pak në interesu jo vetë. Shumë vetëm ka ndodhë, kush ka operuar, nuk e dini dhe vërë. Qfar doktorish nuk e dija, që shka operuar, dikone dhe nuk interesosh kush është taj, qfar është. Një, pajton. Ka shkru dikush një pytje, më duket këtë një, masi ta ka bo këtë pytje. Cili është sporti juaj i preferuar? Sporti? Aha. Fëzis motor. Kompane për Instagram e motor, fëzdi që aqë kjo, okej? Fëzis motor. Okej. Ta është tërgova mikë pak për i gjakët. Për mes motorit tash, po dalin malë. Mes motori malit, i kam 2 fëmije, kam edhe 2 fëmije të vlau, që në ka vdej vlau. Ta është për kujdesin unë për ata, dhe gjallin vlau të ka motora. Edhe dalin bashkë, kem edhe shok tje. Yeah. Edhe më ndi po mundona për mes motorit, dhe po s'jaroj për mes motorit, mi kanalizu e fëmin ka me shkodë, dhe më thonë i denoj, edhe i shpërbej për mes motorit. Sa interesant. Prej në tjerë s'kanë qef, mi thonë fëmin me prejkë motorin, doktori për mes motorit. Jo, e kanalizoj, okay. Se unë e di ma mirë sa ta qka, qka është ma mirë për ta, se unë okay. Në moshën, më thonë, ndës janë 18. Okay. Edhe kështu që diri tash e kam arrit. Super. Isho Allah të në të ardhë më një arrin, doktor.
A bën edhe burrat me i fribuzët si kur grat, ka arë një pytje nga gjinia mashkullore. Unë e disë në vendin ton në qendrat estetike, ku bën filera, botoksa, kanë dzirë fotografi që edhe mashkut po shkojnë dok, e, keni buzët si një vi, një pej, edhe po i bojnë edhe mashkut, kur ka doktora, po? Ka, ka. Pse botoksi nuk më bën pun, ka shkru njëra. Gjithse ku një shba, mirë për mbore të është individuale slave prapë. Në botoksi është një herë, i cili blokon muskujt, që ato rrudha nuk më mos bendat më dhajë. Ndoshta të kjo nuk ka pas efekt, ndoshta shkaku, ndoshta edhe i llojit botoksi, ndoshta? Jo, ose ndoshta zakonisht, maheret, nuk ka pas distributor, legalizon, për shqitjen e botoksit. Edhe botoksi gjithmonë këtu prodhohet, gjithmonë të duhet të vëtë nakullë. Edhe ndoshta gjatë transportit, ai botox, nuk është transport, e ka hupe efekte, e ka dhënë dhe s'ka pas efekte. Tash mu po më intereson, doktor, edhe shumë shikuzi që po nashojnë këto momente, a është i dëmë shumë bre botoxe, sepse kur e menojmë uqë që kur zbëj botox, una e normal që e ka fulti. Ndo ndoshta shumë rrallë të kejnë ndoj alergji, edhe nëse ndi tjera, për shumë në dim që edhe vezë të angër mund të ndonë alergji, po shumë rrallë. Po, okej. Mi po në dojë që edhe botoxi edhe fileri duhet të aplikohen në programet të cilet janë të licensume për shërbimi mjekësore. Duhet të aplikohet gjithë të ko. Qashtë. Edhe një pytje të fundet. Për shëndetje, a ka ndonjë produkt që mund të ketë efekte terapeutike tretmane kundër rrudhave pa intervenim? Pa intervenim. Do shta në jogë, nga ushqim. Ushqim i shëndetshëm në jogë, po jo. Jo. Edhe është genetike. Mi pon bot pratë, po në banë tretmane, që mundësisht, dhe më thonë ato tipat si janë ma emocional, dhe më thonë flasin ma shumë në mimik. Po. Edhe mimika atë e për i bënë ma shpejt rrugë. Në vërtet. Që mu kam bo dhe vija këto? Ka zhidi, E, tash, për shambull, që unë... Për mësysh, për të doktori. E kam një shoqe Tiranës, Mirën, që e përshëndet shumë, edhe kur i rrëdhin Prishtinë, para disa mujve, ty pi kafe, ta shoqe, unë të them që duhet të shkosht ati, heqesh këto vizat këtu, sepse nuk duke mbukur. Edhe i tash, o i shoqe i tash, po unë edhe filoriste kur kam qenë, edhe shkollë të mesme i kom pasto. Po, atëher ishe më ere, tani dukesh më plak. Mu, unë nuk e kam kompleks, zok, sinqeresht, këto i kam, sepse unë gjithmonë jam e busqeshon, edhe është pjesë e mimi i kësime. Pse duhet gjdo viz me e hek në fityr? Ata të një shirë. Po? Asë e shumë që së tiranës që e të një doktori syve, se s'popa i ka mire. Po më vjen keqë. S'popa i ka mire. Mu më pëlqejnë dok, unë nuk i kisha heqë këto vija. A duhet pa tjetër mi heqë edhe këto mimikat e busqeshës, apo është originale për dok? E ato mimikat për kuriositet jo me botox, pa ato banë me filer. Okej. Me filer ose me dhjam. Kone fundit dok, është shumë in në botë, por edhe në vendin tonë. Më vjen mirë që jetojmë epokën ku çka është in, çka ndodhë në Amerikë, ndodhë edhe në Kosovë. Cila është mundësia me ndodhë në Amerikë, botë edhe në Kosovë, dhe përnën, s'kemi nevoj me bo kilometra, po më vjen mirë që t'kemi ty, kemi edhe mja këtjerë. Të flasim pak për liposuction. A? Prirjen, heqjen e vjamit, bipeshës, njerës të cilët janë obez, apo me kalimin e kohës janë trash, kanë shku në fitness, kanë baj dieta, s'ka pas efekt. Efekti sot është mbrenda disa orëve, e rimodelon trupin e ëndrave që e ke pas, ke qenë femër pa belë, të bot belit, të bon kukat, të bon muskuj që nuk janë, dhe me thonë, original, po është e ka atë hizimin, thu t'i ki bu fitness të njëtën. Unë e kom një rast me një mike, kur në Turqi pa të shkua, ja, e thashe, po vjani në ati, qëfar trupi e ki bu, e thashe me të njëtën fitness, edhe ti tak, u qove edhe trupi t'u bu beli si peshk. Sa po aplikon në vendin tonë, sa është i rezikshëm, po nashojnë shumë nana, shumë gratë, të cilve trupi gjatë lindjes ju kanë ndryshu, edhe mo për fatë kesë kanë mujtë me e sjellë në agendje që kanë pas ma herët, sepse ka pas raste, apo edhe që kanë dëgju që me të vërtet, ka pas grua, femër që është futë në operacion, s'ka dalë më prej sotës operacionit, kom dëgju kësi raste, por... Me fjallët e tuja, a ja vlenë, pse ja vlenë, si ja vlenë.
Kam dhe ju që është profesor, profesioni im, po ja vdi. Mi po është dikush që hynë në operacion. Ok. Dhe analizohet para praktisht. Ok. Që fse edhe me moshe dhe ka të lashe, njërët me dini doktorit zemër, doktorit mushkrit. Që fse ka të lashe tjere, doktorit kompetent për qatë kohën. Si kuriozitet që pyte e moshe, në majrët ka qenë, mi palu o thoi një vesht, që janë la poshtë la poshtë, Majret është dash me prit mosha 12 vjeqare, ta është venë me 5 vjen, dhe më tonë, wow. Asë në shumë shkollë, që të më tonë fëmi tjerë mos me përqesh, të më tonë i këten i bënë vërë shqilë tjerë. Dhe më tonë para prakishtë, dhe më kompletuar me analiza, Samir. Që përmendë të tipo, dhe më tonë lajpo sakshen, me është trenë botë, unë e punoj që këtë procedurë që 5 vite në Kosovë, shkullë të shkajnë botë, që bëhatë formësimi i trupit me diamin tëtë. Që ta është kulminacioni këti intervenimi të është BBM-i, të më tonë të pasme brazilianë. Largohet vjami aty ku ka tepër dhe vendoset aty ku ka nevojë. Me të nditë me shku palesër, që farë dush, të më tonë, ushtrime me bo, nuk mundet me i be ashtu si be me intervenim. E kemi raste që gusë? Edhe me intervenim për një ditë, të më tonë nesër. Mirë po... Sa gjithë operacione? Mirë po, para prakesh, në zakonisht ju pregoj pacientave të mësohen me fjetë në barkas, në bark, nëse disa muj duhet të fjajnë bark. Ma heret, kërlo intervenimi është bërë me implante. Si bërë implantet në gjenë, ju në vendos implantet në të pasme. Mirë po, i ka mujnë të pasme. Dhe zakonisht, ka të lashë. Ka të gjithmonë është dash me ljargu për pesmatimeve, Jo është baj qepi maj malë si që duhet. Po me dhjam kur behet, do me thonë është definitive. Ashtë të përjetëshme? Edhe është të përjetëshme, do me thonë kur... A ka shansa mu deformu pas, a mu deformu të pasën me kalimin e kodë? Jo, do me thonë edhe kërik të mirë, unë që e ben këtë procedurë që behet edhe në Kosovë. Do me thonë 70% betet të njete. Ne të ashposi ma shumë dhjam pak, që kur i këtë se 30% shetë me me thua matë perfekte. Sazët operacionit pasmeve? Kështë që kur ishte në të femën, në për qytetë, që është të diçka të bje që plëtjëm për dhimi jemi. Avroa? Okej, me në shkrem. Jo, pa në shkrem. A, pa në shkrem, okej. Sa zët operacionit pasmeve? Po, të tashë borët sot jam. Borët sot jam. Ma ndiko disa përshamut që duhet mbalësit i cilën sot jam. Ju preferojmë një terapi që e përdoj, disa borëna. Me cilat fitohet peshër, le ati bishmir, dhe më dhe shumë të rejtë. Edhe bet. Sa do të me prit, mandi? Sa ko do të me prit? Po jo, si plëtson që ka vjam jatë, pa tërë krytë një tërë. Nëse s'ki vjam, edhe po na jep që ato hapa me i pi me fitu vjamin, sa do të me prit për me shtu? Do shtë anja 2 muj, okej. Po jo ma shumë se 2 muj. Okej. Ja që i rim dizne, të hanë ma shumë. Oke. Plëtsova. Lazanja ja, për më brëmë që është të mërshëm e drëmë. Lazanja të afla. O, dhe. Ka ndodhë, keni kry intervenim, keni qenë disponim edhe krejt të, po nuk ju ka knaqë 100%. Puna e juj. Edhe keni kërku ndërshpa nga pacientë, mi thonë qëre, mirë t'u ka bo, po ndërshpa do të me bo dhe një intervenim të dytë, sepse nuk ka shku që ju keni dashtë. Sepse ju nuk jeni zot, edhe jeni doktor, vjen mirë që unë thashë, pa e potencoj edhe njëherë që jetojmë në epokën ku mund të zbukurohemi edhe të shërojmë komplekset tona, por jo, gjithmonë, mundet me dalë edhe pacienti, ndoshta edhe pacienti i knaqon, sepse ka ndru një hun tjetër, dhe në pas qyre ka pa një hun të krej tjetër. Ata është përta kështu bëjnë edhe në botë, bëjnë edhe në botë, në dhe në pacienti para se një salë, kam në shkru një pelqen, që në shkru një pelqen, ku e kom shumë i shkru një atë mëdhaja, milimetrat, i bënë vetëm robotit e sanitur dhe i këra jo të një. Në të në tashë, para prakisht, jo e kam një program, ja regulloj që shkam ju du, po para të po duhet me pritë po. Mandej, që fëse unë e shodhë i shka, nuk jem sinqerë se, pa më varësisht, a ka lëndua, se ka lëndua, ka ndohë kështu, mirë po, që fëse nuk është ma to kriteri që duhet, s'ka nevoj me tani, që e në të peja, se kem nevoj dhe qëtë me po. Nuk po të... A të ka ndodhë, doktor? A të ka ndodhë që s'ke qeni knaqën ti personalisht? Jo, në qovë se iqë pa thonë, unë i këmë thonë, në qovë se mund dhe... Pas ka ndodhë? Ta bejmë se nuk është mje. Okay. Se të prapë kunda, jo të është produkt janë, në shtu që unë i po duhe, kur të shohë edhe unë me kani knaqën. Okay. Dhe edhe unë i këmë thonë, ma më rëndësi është punë me kani knaqën se te. Përse tash, kur e bënë një punë gjatë tjetë, dhe në aftë i shka mirë po. Mirë po vjenë dikush me bërë, për shumë, dhe të bëma ka shumë një aftë i ata, kështë të në qyshë. Prapë tash, bota ka bërë kriteret, ne vetëm duhet bëjmë atë që ka bërë bota.
Dhe në hunda shkane dhe I qiti zosen proporcion me ftyre. Okay. Jento shta që ka sheshur të 7,600. Singreta, më së një qante ato, atë një bëja I ka. Po mate, djetë sotë të vivendosën, sa me kriterit. Nuk I kim për kriterive të ekspertat të botës. Super, cilës intervenimit? As për para, as për Cilës intervenimit që mësë shpeshti e bën? Intervenimit mësë shpeshti që e bëja është hunda. Hunda. Shkë kesa me më. Okay. Ha, interesant hunda, shikues. Unë shpesh herë shikues në rritet sociale, në Instagram, apo edhe dikush kur më ka njëftu për e të parë, pytja e parë ka qenë, a e ke operu hanë anë hundën, se e ke shumë të mirë, dhe doktori sa po fut në studio tha, hundën dësh me operu, edhe ngella, e thash, hundën me operu, që ka e ka folë, doktor, hajde në sa më shkru njerë, zëtë mënë që këmë operacion, ti po të dëna me bëbu intervenim në hundë. Qa ka hunda ime, doktor? Tash, Ha? Unë e shok pak më ndryshe. Qa shëti në hundën time? Ha? Po, e bëj një foto tash, ta regulloj me program, ta dërgoj, edhe më ndi t'i vendos. Po, që për shambull, qka ka? Ha, se të shikustojnë, s'po shamë mirë, doktore. Ta shtu që të të me merë hundën me vetë, edhe vjen letë e ke. Po, po, qka ka? Po, më interesën, qka pave të kjo hundën? Po, shko nga onë. A, është këtu një? Dhe me thonë, nga për para, kur e shohin, po, është mirë. Mirë, po. Do shta pak, shke pjesa për para me duhet jetë më ngu, shke pa të gjoni, që pak jo, jo, ndaj, qatë të pak më ngu, qatë të pak më ngu. Po, edhe unë këta e kom pa me sy, po, unë kom thonë, unë kom thonë, nështë atë ti u plak, si shku vitet, po, ndrën vetë, dhe se që tojnë hunda rritet, sa e mi gjallë. Nga, mëndej, nga profili ka më shumë defektet vogla. Që kjo, maja hunda është pak më në dytë mullë, pak të poshë, maja që e mullë, pak të poshë, jo drejt me mbeti. Unë e kam drejt. Pa drejt e ke pak një gërë të vogën, që që këta im bëjmë një hartë të vogën, pak një hartë të vogën. Dhe kjo du të mu ulla, oke. Kur I ullim, do shtë du të mi preja dhe unë është një për mund në ngushë. Se di që ku që apo të doktori për nejse. Ta, ma, ta. Kur je dhe ta isë, doktor, ha? Kur je dhe ta isë? Doktor, jemi krejt në fund të intervistës për sot, minutat me ty kanë shku si sekonda, ndërshëta edhe energjia ju, sepse jeni pozitiv, sepse shikues, doktorin e kom taku për herë të parë, para s'ka gati 2 vite, nuk e di, edhe e kom pas një bank që të vetla, edhe filloj shikues shumë me u rritë. Nga pëlqy si fmi, po ty shku vite, ty u rritë, edhe dëgjova që doktori Adem Klokoqi bën edhe eliminimin e njollave në fytyrë, jo të gjithave, varet sepse bëhet një analizë, a guxoj me e hek apo jo. E doktori Mahoqi, edhe më shumë e lumtë doktor, faleminderit. Edhe kur e kom taku doktoren, ka qenë ja kështu pozitiv si sot që ishte tek qia anës, edhe më keni lënë shumë përshtypje doktor. Sepse ka doktora që janë arrogant, janë negativ. Ata së të mi pa me sy. Faleminderit që ma kide. Me ndru pozitën tash. Me shtu të ndru pozitën? Me ndru vendet, dhe me ndru vendet. Me ndru vendet të jetë normal. Ja. E shenë bryshe. Faleminderit që ma ki largu këtë bengon. Se sri ke mirë, mande, i kur u grimojshim. Respekt. Të regova. Pa në bengon e punë, ja po më dhe një bomë. Shka, asë e mira s'ka fond, asë e keqa s'ka fond. Qa është to? Mirë po njëri ju. Të dhe tonë duhet me ka një knaqë matë që ka. Po gjithmonë me tendencë ma mirë për ma mirë. Doktor, para se me mbyllu intervistën, e ke këtë kamerën këtu për balë, edhe qka du i kështë thënë shikuzve, zonjave, zotrive, të gjitha moshave që përna shohen, që kanë mendim negativ, nuk janë pro intervenimeve plastike. Qka du t'ju thuash? Kështu një kom një fjallë dashta një lutje, me ba për shikuzve të tu, okay. Që ata cilë ka nevoj, a i fmi cilë ka vesh lakoqë, e fmi cili ka një hund mave, ka një defekt ma të madhë që dalon nga tjetë. E to na, që shta shma ere duhesh më fut në shpirtin e tina, në trupin e tina, edhe me pasim ndihet aj. Aj nuk ndihet i barabart me fmi tje, me shokte, vetë me shokte. Kështu që është mirë, me leju, ka mundësi ndryshme me uzjera i problem, edhe ma ndaj du me thonë duhet me leju fmi u tanë, ose dikuj familjarit tanë, që ajt bërë që tjeti barabartë me shokë dhe shokë të rritë. Faleminderit, doktor, për këtë këshillë. Besoj që do t'i ndihmoj, do t'ha dikush me ndryshu ndo një familjar me ndimin, sepse s'ka ma keq kur dikush jeton me komplekse, o ki komplekse, kom komplekse, kemi mundësin e realizojmë, pse jo, s'kemi nevoj me hypa aeroplanit që e kemi doktorin në Kosovë. Shumë shpesh ndohë, shumë shpesh ndohë të femrat, i cilë ato gëtër falmirë shumë, të kompohajë shumë, të e që ahunë nëse veshtë,
Njoftova me dikon, kem plan me jetu me nofi ju. Ja këthen dhe të besimin, ja këthen dhe të besimin. Okay. Se një djetë inferior, nuk të djetë i barabart me tjerë. Edhe më ndej, gjithdo sen guran. Guran edhe më ofru ose me dal me dikon, ose me ofru dikuj, yeah. ose shu. E qështë. Mirë, mir, po, me një intervenim caktum, estetik, e këthen dhe të besimin. Që është shumë rëndësi. Edhe ju ja keni kthyer sot vetë besimin plot veç na ka ndjek gjatë këtyre minutave. Unë po të falenderoja sinqerisht që gjetë kohë sepse i tar doktorit ju sot e keni marrë ditë lirë të keni ardhur në emision doktor tha ju tha, unë sot e kam marrë gjysë ditë të lirë. Do të thonë doktori kur do të lëviz nga kjo studio, ju keni sot dy intervenime më fat. Çka doktor? Dy hunda. Dy hunda? Janë gjini mashkullore femërore? Njëra është mashkull, njëra femër. Okej, okay, sa i pandalshëm e dim që nuk je po edhe i palotshëm doktor. S'ka më nëllë. Respekt, falim dirit dhe njerë që ishe pjesë e emisionit Shia Anës, që gjete ku, në nderove, edhe para se me të përshëndete kemi një dhurat, si gjithë një, nga Cosmonte Foods, kemi një qese, ja, më s'levis, doktor Heq, ja, Olone, më nësh me hapë, i ke disa nga produktet më të mirat, ato hy, këta kanë bini 100 produkte, po, jo në mundu, e ke qajnë aty, ha, që s'ta bona qajnë, së, ke da, sa kolla që kur të bjen që qeri aty në klinik, i badema, të pëtojnë, lirisht të qese që e në klinik. Ndojmë aty dhe brenda shumë shpejtar që anë gjitha, se i shumë veta aty. Sa veta e ne? Dikon komplet, atë 30 vjetë. Edhe më pëlqen shikue sepse doktori në klinikën e ti i ka të punësuara gjinin femnore e vajzë. Apo do me hapë, doktora? Paj, kërësisht janë. Shiko, estetika shkon me të. Më ka bo, ama më ka bo, po shti bjeshon vajza treja, me energji, edhe krejt busqeshën, a? Ta pa duhet, që është pa të gjysh estetika shkon me estetikë. Edhe në qëtë se ka një defekt në mali kryjnë atë. Shpine vetë ma janë. Asë sa mirë të tërë. Shiko, ishtu kush mbot, do me pa bukur, shko do me pa mirë. Edhe kërëm se shko me pastru më duk ma i bukur. Telefonin ndra më bukur, dhe ishë është më duk bukur. Që ashtu? Edhe do në qëllimi, unë është që u gjënë aty me dalë ma i bukur. A kalu me mirë së doktor, më interesant, ha? Sinqerisht. Perfekt. Unë kemë bush energji për njanë, dy muj deta kohë kam. Me rëzatu si rëzët e djelit, a? Jo, mbush energji pozitive. Falim derit. Mbush energji pozitive, tash stimulohet. Doktor, edhe njëherë, shumë suksese. Dëshiroj një vit shumë të mbarë, me shumë intervenime të suksesshme, edhe mos u ndal qështu, qyshje energjetik qofsh deri minutën jetën, atë në sekundin e fundit. Edhe 50 vite e ka vulloz, doktore. Unë s'po guxoj me vulloz, valla. Edhe unë kom qef me jetu shumë, po. U shmarë palese, me po pa kujdes u shqem. Na shkojmë në palese, doktor. Me dashë vetën dhe shparë shqe. Facelift, flaktikije, facelift, s'kemë bojë malecë, unë i kesho, malecë, unë. No, falënderit doktore edhe një herë. Këto ishin minutat, u kënaqa me ty shumë. Vit të mbar, jetë të mbar, krejt më të mirat për ty, çfarë më thon tjetër? Shikues, po shkojmë një herë me bllokun e dytë dhe të fundit për sot. Mos harroni like, subscribe, follow Shia Honest në rrjetet sociale Facebook, Instagram dhe YouTube. Krejt juve që nuk keni mujt me zënë emisionin, keni qenë të zënë në shtëpi apo edhe jeni zhruvonë. Futën në YouTube e keni emisionin, shumë pyntja më bësh, shumë përgjigje profesionali janë dhe nga doktori dhe mund mësani më tepër. Edhe ju në që së doni me kontaktu me doktorin e keni në Instagram, adem klokoqi ose klokoqi estetika ishte faqja, ashtu apo doktor? U kry. U shkoj me blog marketingu, t'ju vëjë përshëndesë, nari këtejmë për ta mbyllë emisionin shikus, më sëndroni kanalin, sëndroni me Shia në Anës dhe Klan Kosovë. Shikues ka që edhe nga ky epizod, po du me përshëndet nota brillant, ha? Për perdet ma, ty si kom përshëndet, në që se keni vendos me indru perdet, mos harani me shku tek nota brillant, po du me falenderu kompanin Alpro, i cili si gjithë një, kujdeset që vendi ynë tek Shia Anës të jetë te për pastër, ha? Ska ma mirë kur jetojmë në një ambient ku është pastër dhe shëndetshëm, edhe vullneti rritet edhe ma shumë. Bile dhe zdilet ma ndej prej këtu, që me mpyt mu edhe një gjire me kishim një sët prej fillimit, qaq energji pozitive kemi pasa, por shumë është me rëndësi kur edhe iftuarja, s'jel energji pozitive, doktori Adem Plokoqi është një njëri tepër pozitiv,
dhe tepër, tepër energetik, ato e pat edhe për mes intervistës. Krejt në fund, po du me e falenderu edhe Beatra Shehun për grimin dhe flokët nga studio Goddess, po du juve me falenderu që kues që gjithë të djelë nuk në atrathtoni, jeni me këshirën e anës në Klan Kosova. Kemi Ciao Berton, kemi Franken, kemi Agrokopin me lule që japin jetë dhe shumë shije shtëpis ton, dhe kemi Kosmon të Fuca, që kujdeset që receta tona ushimit e këshirën e anës të jetë edhe kualitativ, por edhe ishishëm. Sot pra kishim lazanja me spanaq dhe djathë rikota, e gjeni pra në gjitha marketet, ka do që ju jetoni dhe keni të gatshme nga pastat e fresta rana. Spudia, harova dikon me falenderua? Jo. Juve ju falenderova, shikues. Kur juve ju kom falenderu, s'kemi kë falenderojmë tjetër. Pak shaka duke dëshirua një të djelë shumë të bukur, dilni knaqëni, shijojeni djelin dhe temperatura që i kemi këto dit. Disponohuni që se nuk keni një disponim, dreqa një vetë disponimin, së është gjuna me na ik një dit pa disponim. Duke dëshiru një jaftë më barën nga nesër e pa lodhje, ne takomi të djelen tjetër me një tëftuar tjetër të jetë special. A është kuzhinjere? Do shtë është edhe kuzhinjere. Por kemi një personaj që do t'ju pëlqej shumë e ato të zbulonim për mes promoson, nuk po e zbulonim, por e di që keni më knaqë të i për shumë. Kaloni sa ma bukur, mësë ndroni kanalin, që ndroni me Klan Kosovë dhe me programacionin e saj, dhe ne takomi të djelen tjetër, mjën beqe.